Përshëndetje fëmijë. Sot në lëndën edukim për shoqërin do të marrim temën higjiena ime. Rezultatet të nxënjes të kompetencave të lëndës sipas temës mësimore janë. Nxënësi flet për rëndësinë e respektimit të rregullave të higjienës. Demonstron gatishmërinë e tij për të ndjekur rregullat e higjienës në hyrëtaritë e përditshme, në familje, në shkollë, në klasë, në shoqëri e tjerë. Në klasë ne diskutojmë shpesh rreth higjienës sepse ajo ka një rol vendimtar në të qenë të shëndetshëm. Nëse unë ju pyes çfarë kuptoni me higjienë, unë e di që mendimet tuaja do të ishin: me higjienë kuptojmë pra, bëjmë dush rregullisht, pastërti, lajmë duart, tjetër lajmë dhëmbët, shëndet, pra kurimi të pastër dhe jemi edhe më të shëndetshëm. Kalojmë situatën e dhënë në tekst. Dora hëngri fruta pa lar duart. Ajo u sëmur. Në këtë fjali, na paraqitet një veprim dhe si pasoj personi sëmuret. Pra pse sëmuret Dora? Si mendoni ju fëmijë? Me siguri edhe këtë përgjigje mund ta marr nga ana juaj. Pra Dora u sëmur sepse hëngri fruta të palara. Me duar të pista. Nga kjo situatë, ne duhet të ngulitim mirë në mendje se higjiena është shumë rëndësishme për të qenë të shëndetshëm. Në këto ditë që po kalojmë, ne po luftojmë me një virus shumë të rrezikshëm dhe një nga armët që ne përdorim është higjiena personale. Me këtë theksohet më tej roli i saj. Sa më të pastër të jemi, aq më pak mundësi kanë viruse të ndryshme të hynë në organizmin tonë. Duart janë pjesë të trupit që transportojnë më shumë mikrobe. Prandaj, ne duhet t'i lajmë vazhdimisht ato. Ne duhet t'i lajmë ato para dhe pas ushqimi. Ne duhet t'i lajmë duart kur luajmë me top. Ne duhet t'i lajmë kur dalim në tualet. Ne duhet t'i lajmë duart kur të shtim. Duart duhet t'i lajmë me ujë të ngrohtë. Duhet t'i fërkojmë 20 sekonda me sapun. Duhet t'i shpërlajmë me ujë të bollshëm dhe duhet t'i fshim me peshqir të pastër ose me peceta të pastra të thata. Këto janë disa nga hapat që do të ndiqni për ngjerosin e rrugës në hyrëtarinë e dhënë në faqen 59 të tekstit të librit pra. Dhe si mesazh përfundimtar i kësaj teme si mora është se ne duhet t'i zbatojmë rregullat e higjienës në mënyrë që të jemi sa më të shëndetshëm. Pra, kjo ishte një temë shumë e përshtatshme për periudhën që ne jemi aktualisht.